Sonte në Bruksel pritet të fillojë takimi parë në kuadër të bisedimeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë për zgjidhjen e çështjeve praktike të interesit të përbashkët. Këto do të jenë bisedimet e para të drejtpërdrejta midis Prishtinës dhe Beogradit pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës, e cila vazhdon të kundërshtohet ende nga Serbia. Takimi i sotëm do të zhvillohet në orën 19 sipas orës së Evropës Qendrore për shkak të vonesës së delegacionit të Kosovës, pjesëmarrja e cilit në fakt u vënë në pikë pyetje me që Parlamenti i Kosovës nuk miratoi fillimin e këtyre bisedimeve. Ndërkohë duket se në kryeqytetin e Kosovës pranë Prishtinë nuk shihet ndonjë entuziazëm në lidhje me këtë takim. Një zyrtar i lartë i Bashkimit Evropian tha se çështjet që do të diskutohen kanë të bëjnë me lirinë e lëvizjes, bashkëpunimin rajonal si dhe sundimin e ligjit. Këto janë bisedimet e para të drejtpërdrejta mes dy palëve që nga shpallja e pavarësisë së Kosovës 3 vjet më parë. Bisedimet do të fillojnë megjithëse qeveria e Kosovës nuk mori miratimin e parlamentit për këtë dialog. Të dyja palët thonë se bisedimet do të përqendrohen në çështje të tilla, si kontrolli kufive dhe dokumentet personale, duke lënë më njanë çështjet politike. Kosova nuk pranon bisedime që do të vinin në pikpyetje pavarësinë e shpallur prej saj në shkurt të vitit 2008, ndërsa Serbia thotë se po kërkon një zgjidhje kompromisi që i lejon asaj një farë kontrolli mbi zonat me shumicë serbe në Kosovë. Bisedimet vijnë pas një trysnie të fortë nga ana e Bashkimit Evropian. Takimi dy ditësh do të ndërmjetësohet nga diplomati i Bashkimit Evropian, Robert Cooper. Zëvendës kryeministri dhe ministri i drejtësisë i Kosovës, Hajreddin Kuqi, tha se bisedimet zhvillohen për çështje që diskutohen mes dy shtetesh të pavarur. Ne do të fillojmë të diskutojmë për çështje teknike që ekzistojnë mes dy shtetesh të pavarur, çka do t'i kontribuante paqes dhe qëndrueshmërisë në rajon. Ne do të mbështesim integrimin evropian të njëri tjetrit. Por kryeredaktori gazetës Koha Ditore, Agron Bajrami, paralajmëroi se nuk është e qartë se përse do të ishin saktësisht këto bisedime. Sigurisht që në vështrim afatgjatë është gjithnjë mirë të diskutohet, por kur nuk e di se përse po diskuton, cili është qëllimi dhe cilat janë përfitimet konkrete për qytetarët, kur ekziston një mister rreth përmbajtjes së bisedimeve, gjithnjë ka dyshime nëse ato janë të përgatitura mirë për të patur sukses. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit, Tom Cantimer, i cili merr pjesë në bisedime si i ftuar, paralajmëroi dje se si politikanët, ashtu edhe media në Beograd dhe në Prishtinë, po e zmadhojnë rëndësinë e këtij dialogu. Ky është një mjet i rëndësishëm që dy shtetet të bisedojnë me njëri tjetrin për nisma praktike të cilat do të përmirësonin jetën e të gjithëve. Është një dialog dhe jo një negociat, tha zoti Cantimer. Deri tani, Serbia me mbështetjen e Rusisë ka arritur ta pengojë antarësimin e Kosovës në Kombet e Bashkuara. Mes dy palëve ka mjaft skepticizëm. Për të bisedime mendoj që një ditë do të ndodhin, po jo tash. Tash ende më mërmana janë pa përgatitur dhe ka shumë punë që duhet kryer në herë më sfari për mbrana tani me dal me ta në bisedim. Bisedimet midis Prishtinës dhe Beogradit pritet të rrësohen nga hetimet rreth akuzave për aktivitet kriminal të ngritura nga europarlamentarit Dick Martin dhe ish ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe kryeministrit Hashim Thaçi.